Tre ushtarë të Ukrajinës humbën jetën dhe tre të tjerën betën të plagosur sur gjatë luftimeve me forcat ruse për kontrolin e teritorit për resim pjantit për sa mortës za Porizhja, tek sa se është shkatëruar një tank rusë. Më gjithë ato është e Moskës mori kontrolin e centralit nuklear më të madhë në Europë. CNN raporton se punojnë në Zaporizhja, po punojnë në në kërcenimin armëve. As një prej tyre nuk është lënduar gjatë luftimeve. Për para se beteja të niste, ushtria e Moskës lëshoj disa sulme aerore, kjo bëri që një qendër trejnimi në centralin bërthamor të shkrumbohi nga flakët. Zjarë shpërtheu në 230 orës lokale, gjë e cila alarmoj gjithë botën, mes frikës se mund të përsërit e një katastrofe në me ato të Qernobilit në vitin 1986. Kjevi thot se u shmang një fatkejsi që do të shkateron të Europën. Forcat ruse sulmuan një pjandin më të madhë bërthamor në Europë, Zaporizhja. Mund të ishte sa gjasht Chernobyl. Tanku rusë dhe ushtarët e dinin shfar po bombardonin pas i goditën nga një reze e vogël. Ky është terror në një nivel të ri. Ukrajina ka 15 impjande bërthamore dhe rusët, ushtria ruse kanë haruar Chernobylin dhe këto tragedi botërore. Fatmirësisht flakët janë shuar, i pozicionuar në Enerhodar në Ukrajinën lindore, centrali përmban gjasht prej 15 reaktorve për energjinë bërthamore në vend. Agencia ndërkomtare për energjinë bërthamore tha se struktura ishte e paprekur dhe se nivellet e radioaktivitetit ishin brenda normës. Liderët botror reaguan të alarmuar duke akuzuar Rusin se kishte rezikuar sigurinë të gjithë kontinentit. Kryeministri Britanik Boris Johnson tha se sulmi i rezik mund të kërcenoj direkt sigurinë e gjithë Europës. Presidenti Amerikan Joe Biden i bëri sirje Moskës të ndal aktivitetet ushtarake redhë zonës, dërsa lideri Kanades Justin Trudeau tha se sulmet e të mershme të Rusis duhet të reshtin me njëherë. Të tre liderët biseduan në telefon me presidentin Ukrajinas Volodymyr Zelenski. Këj fundit u kërkoj qydetarve në Rusi që të dalin në protesta kundër autoriteteve që urderojnë sulme.